dorind për vizite psikologu presin edhe nga 2 muaj, ka nevoj për këshillimore falas. Është nevojshme të plotësojnë kërkesat për cikël menstruar të dinjitetshëm dhe të mirë mbahen higjiena menstruale. Mësuesit dhe profesorët rekomandojnë mirë kuptim gjatë përfundimit të notave për nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në edicionin e 39 të lajmeve për të rinjt. Unë jam Dorina dhe sot do t'ua prezantoj ngjarjet më të rëndësishme të javës që lan pas. Fillojmë një herë. Nxënësit dhe studentët në vend duhet të kenë këshillim psikologjik falas, ku do të diskutojnë problemet e tyre çfarë i shqetëson. Ky është konkluzioni i debatit online të organizuar nga Fondacioni Metamorfozis me temën shëndeti mendor i të rinjve pas pandemisë COVID që u zhvillua të premten. Profesor Dr. Dragan Abaci nga Fakulteti i Sigurisë se kur një i ri në vendin ton dëshiron të shkojë te psikologu, duhet të paguaj ose të pres terminin te termini im. Студентската не е воопшто покриена. Каде се деца кои што не се ни ваму ни таму, кои што работат, кои што не студираат, на пример, иако ние имаме, нели доста луѓе студираат, кои што нешто заглавиле со студирање и така натаму. Значи, по мене, според мене, мене ме интересира, еве јас сега сакам и дискусија околу ова, нели да покренам. Според мене најдобро би било да се, без оглед на тоа дали ќе биде тоа под Министерство за здравство или под општина или така, да имаме советувалишта кои ќе бидат во рамките на одредени општини. Сипас гјетјеве за сај, 80% е студентове кан ангт дhe 20% кан ангт të тексуар. Чдо и дути студент ка шфаќу шенја të травматизимит që јан шкактуар нга пандемија COVID. Nikolina Ivanovska-Kotevska, profesoreshe psikologjisë në shkollën e mesme Nikola Karev dhe Georgi Dimitrov, tha se pothuaj se 90% e nxënësve të shkollave të mesme janë prekur negativisht nga pandemia. Ajo theksoi se frika e fëmijëve nuk ishte e drejtuar ka vetja, por për njerëzit e dashur ndaj antarëve më të moshuar të familjes. Учебната година заврши во март 2020-та година. Децата ги распуштивме и ние до крајот на учебната година не најдовме решение како да ги собереме учениците за да продолжи наставната година. Ајо та се психологите школаве јан те ангаркуар ме пърѓеси административе дhe се ньо психолог нук мјафтон пър ньо минзонас на ньо школ. Edhe pse jetojmë në një shoqëri moderne, për menstruacionet që konsideruan se shenja e pare e pjellorisë apo pjekurisë seksuale, ende flitet në kode që janë përdorur në shekullin e kaluar. Miliona vajza dhe gra nuk janë në gjendje të menaxhojnë ciklin e tyre menstrual në mënyrë të dinjitetshme dhe të shëndetshme. Për këtë arsye, 28 maj shënohet si dita botërore e higjienës menstruale. Çfarë ndryshime nevojiten në vendin tonë për një cikël menstruar të dinjitetshëm dhe rëndësia e ruajtjes së higjienës menstruale, shikoni në artikullin në vim. Vitet e fundit, lëvizja e ditës botërore të higjienës menstruale po bën thirrje se është koha për veprim dhe investim në shëndetin dhe higjienën menstruale si ritmë për veprim për të krijuar një botë ku askush nuk do të diskriminohet për shkak të menstruacioneve. Në vendin ton, të dhënat e hulumtimit të OHS Tik Inc. tregojnë se më shumë se gjysma e vajzave dhe grave ndihen të papastra gjatë menstruacioneve, por a duhet të jetë kështu duke qenë se jetojmë në shekullin 21? Значи прво ние како здружение на гинеколози и обстетричари, значи сакаме да што повеќе нашите жени бидат едуцирани за сите состојби поврзани со женското здравје. Нормално тука доаѓа и прашањето на менструацијата. Меѓутоа, кај нас многу малце се допира до емотивната компонента на сите состојби кои што може да ги пратат и на водеден дел на, да кажеме, превентивните работи кои што може да го заштитат женското здравје. Во однос на менструацијата, значи е многу битно да тоа се доживува како нешто што е нормално, нешто што е показател дека таа женска личност, да кажеме, таа личност е всушност нормално функционира, има матка, има јајници, тие нормално функционираат. Професор доктор Тофовски е фексон невојен për kushtet të dinjitetshme për ruajtjen e higjienës menstruale si segment i rëndësishëm në ruajtjen e shëndetit të mitrës si organ riprodhues, ashtu që në një periudhë të caktuar të jetës të mund të planifikohet shtatzënia. I najčesto sega vo svetot se koristat ploshki za menstruacijata. Megjutoa nivnata cena, site znaeme deka e dosta
висока, па сега се трудат луѓето на секој начин да ова на некој начин достоинствено собирање на менструалната крв им се овозможи на сите луѓе. Ние тоа не вошме пред цикл менструалите да ни течам, ташма няко ја на диспозиционта студента веден за назве на Скоција и де Англија. На Косов, на витин думијата там бадијет, ја тфушата за едукативе де хуманитаре No More Limits, ме расте на 28 мај, та ги застреј морет пред град виктимата Дунас на та ги звендин прануања стък менструал фалас. Та ни, като мјет домос дошо, ме кам прануар еве студентите Университетите Прештинас де конвикти студентор на като чутет. Por në vendin ton, edhe pse aktivistët e TIC Inc. kanë dorëzuar me rregull rekomandimet dhe kërkesat për veprime konkrete për uljen e varfërisë menstruale tek institucionet kompetente, prej muajsh nuk ka asnjë përgjigje pozitive. Ние лани видовме дека е донесена одлука во рамки на Советот на град Скопје за обезбедување на бесплатни средства за менструална хигиена во средните училишта во главниот град. Меѓутоа, еве, поминаа 5 месеци, ние до сега немаме видено како се спроведува таа политика, како се имплементира, кои се производите кои што се набавуваат. Përveç sigurimit e jashtëkëve falas, aktivistët kërkuan edhe të mundësojnë kushtet të dinjitetshme për ruajtjen e higjienës menstruale në tualetet publike, si dhe uljen e të vëshës për produktet menstruale nga 18 në 5%. Në munges të përgjigjes ka ministrit përkatëse, ata i kanë rëzbërsëritur kërkesat të hënën në një protest paqësore para Ministrisë të Financave. 2021 година, до 70% е зголемен бројот на вагинални инфекции поради недостапност до соодветни производи за управување со менструалното здравје. Тука сме да разбиеме менструалната стигма. Не, менструацијата не е срамна. Për rëndësinë e realizimit të këtyre kërkesave, si dhe për përfshirjen e higjienës menstruale në strategjinë nacionale për shëndet seksual dhe riprodhues, sipas doktor Tofoskit, flasin pasoja që ndodhin për shkak të mosmirëmbajtjes së duhur të higjienës menstruale. Може да настане инфекција на надворешните гениталии, може да настане инфекција на внатрешните гениталии, па никогаш дури да се пренесе и на оној дел кој што е битен за понатамошното функционирање, односно за раѓање на децата, односно да биде како причина за инфертилитет, односно може да биде причина и за појава на посериозни заболувања во женскиот генитален тракт, односно појава на тубоавариални абцеси, кои што се, да кажеме, може би најсериозната компликација од сите овие инфекции и инфективни причинители кои што може да ги предизвикаат во женскиот организам. Në këtë periud të vitit, nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme kanë teste dhe pyetje pothuajse në të gjitha lëndët, e më pas mësuesit dhe profesorët e tyre duhet t'u mbyllin notat përfundimtare në ditar. Mësimdhënësit e profesorët tonë se gjatë përfundimit të notave të nxënësve duhet të merren parasysh të gjitha ngjarjet ndaj të cilave janë ekspozuar vetë nxënësit, prindërit e tyre, por edhe mësuesit në semestrin e kaluar dhe gjatë pandemisë COVID. Tatjana Aleksić, profesoreshe gjuhës maqedonase në gjimnazin Rade Josçeski Korçagin, thosë se të gjithë së bashku kanë kaluar 3 vjet në realitet të ri dhe do të ishte jo racionale të përmbahen pranimeve të objektivitetit dhe vlerësimit real. Nxënësit e saj kanë pranuar nga një notë më shumë prej saj, por edhe ndjes për ata që e vërtet i kanë merituar 5-shet. Vlerësime në këtë periud ka dhe në shkollat fillore dhe mësuesit e thonë se detyra më e vështirë për një mësues është i vlerësojnë nxënësit në mënyrë reale dhe të drejtë, sepse vlerësimi është kombinimi i disa faktoreve të ndryshëm. Mësimdhënësit dhe profesorët kujtojnë se së bashku në vitin shkollor që lan pas, kaluan një periud të vështirë me shumë orë të humbura për të cilët fëmijët nuk kanë faj. Në fund të emisionit të sotëm, ju njoftojmë se të shtunën në ambientin e dhomës publike në Shkup, u mbajt festivali Nihonji, festivali i parë dhe më i madh i kulturës japoneze, i këtij lloji që deri tani është organizuar në hapësira tona. Nihonji, organizuar nga japan.net.mk, tregoi disa aspekte të kulturës japoneze duke përfshirë letërsinë, poezinë, haiku, kinematografinë, muzikën, arkitekturën, artet marciale, gastronomin, modën dhe kulturën pop, për shembull anime, manga, cosplay dhe videolojra, për të bartë përzierjen e përsosur të tradicionales dhe modernes nga Japonia në Maqedoni. Në kuadër të festivalit të prezentuan mbi 20 artistë dhe ilustrues, 3 stilist, 7 poet haiku, 4 DJ, 4 profesor, kritik, ekspert të teknologjisë, rreth 48 gamer, adhurues të lojrave strategjike dhe një kopsh bonsai.
ky ishte lajmi i fundit për sot. Mirupafshim në episodin e radhës të Shortcut. Ndërkohë informohuni më shumë përmes seksionit të rrimve të CTRLZ në faqen e internetit portal.mk dhe na ndiqni në Instagram dhe TikTok. Mirupafshim.